Prudnička. Zemrta mevne. A pod men? O majte. Mi je zemr, a šo mi je? Aj zemr. Unë dhe me dora, që ke dorë, zdi di qka më ka pinë. Që zemrë më të putën të menë më njerë. Mejt, ja? Ka ka një plashtë. Kështë di qka më nënë për neve? A bënë bre ogjës, në më ishë edhe që tu me më putë, në ashtë am hjeket, se pe dojë thotave, asë unë që nuk po më nëri, qarën vetë i s'pja di, në ashtë am hjeket. O, vlo, ko ke bre.